Tre lojtarë të tjerë janë paraqitur pas ditën e së mërkurës në fushën stërvitore të rëshqit rusit, duke u stërvitur me kuqe blut. Du janë por tjerë, Malazezi Scekic dhe Sloveni Pridigar, dërsa tjetër është me sushori Manuka. Nemanja Cekic është 24 vjeqë, 193 lartë dhe së fundi ka luajtu në ligën e 2 të Serbis me ekipin e Sindjelic të Beogradit. Ndërsa Sloveni Marko Pridigar është 31 vjeqë dhe kërkon një përvoj të re, pas atyre që ka kaluar me Maribor dhe disa skuadrat të tjera. Mes fushori Manuka, i cili u stërvit një vit me trajnerin Cungu tek Kuksi, është prurja më e re. Ai konsiderohet si një futbollist me shumë cilësi, por gjysmën e sezonit të kaluar nuk ka luajtur për shkak të një dëmtimi të rëndë. Pra, drejtuesit e klubit do të klubi shikojnë mirë gjendjen e tij fizike dhe do t'i japin një mundësi në ndeshjen me Mornarin ditën e premte. Nëse një 25 vjeçari merr përgjigje pozitive për sa i përket formës fizike dhe nuk ka më shenja të dëmtimit që la pas, atëherë ai është pretendent për të firmosur me Kuçeblu. Sa i përket pjesës tjetër të lojtarëve të ardhur në provë, Porjie Agovic dhe Mesfushori Markovic po serviten sërish në drejtimin e trajnerit Cungu dhe së bashku me sulmuesin Rakić janë në pritës sfidas miqësore që pritet të jetë vendimtare për të ardhmën e tyre.